Migu i ftuar që do të vi tani, sigurisht është një emblem televizive do ta quaja, sepse pa diskutim, nëse unë për Aleksandër Gjokën them gjithmonë që është zëri më i burë maskullor që unë kam dëgjuar në jetë, ndërsa zëri që do të vi tani është zëri më i bukur televiziv që unë kam dëgjuar në jetën time. Besoj dhe uroj që të gjithë telespektatorët dhe sidomos njerëzit e medias dhe të artit të jenë dakord me mua, sepse teksa dëgjohet zëri i ti, që në kohën që jep të lajmet edhe më vonë dhe sa herë që flet, ka një magji. Virgjil Kule! Unë asnjëherë nuk i përgatis prezantimet e personazheve që janë të ftuar dhe gjithmonë ja lënë ndjesisë momentit. Dhe ndërkohë po reflektoja. Në herët e kaluara kur kemi qenë bashkë kam thënë për të gjitha vetit e tjera të personalitetit, të gazetarit, të gjithçka. Sot më erdhi zëri që nuk e kisha thënë dhe që në fakt ka qenë një gjë goditse, por përpara se ju të flisni, unë dua t'ju provokoj pak. Dua t'ju provokoj me një moment televiziv që ne kemi përjetuar një vit e gjysmë më parë. Le ta shohim së bashku. Për Skënderbeun, kam përshtypjen apo jo? Kur do dalë libri? Besoj se shpejt. Është në proces votimi. Jemi në pritje. Në momentin që do dalë libri, unë do doja që ty kisha të ftuar të Këndira Shqiptare të flisnim për të, sepse nga ajo që kam marrë informacione është mjaft interesant. Faleminderit. Mezi presi. Ju kujtohet besoj ky moment kur ju erdhët i ftuar për këngëtaren Mira Konçi dhe unë mora vesh që ju ishi duke shkruar librin, ishi duke të përfunduar, sepse siç nga bisedat që bëm bashkë kishte një proces gati 20 vjeçar që merresh me këtë libër. Dhe më në fund libri doli, unë e bleva, e lexova sigurisht. Faleminderit. Dhe madje e kam në zyrë dhe do doja edhe një autograf pak më vonë nga ju. Ajo që doja të thoja impresioni për librin, që të mos flisni ju më lini mua, do të thënë flas për këtë, është që nëse ne Skënderbeun gjithmonë kemi përjetuar nga ato që kemi lexuar, nga ato që kemi dëgjuar dhe kemi parë nga filmat, monumente etj etj, unë për Skënderbeun në këtë libër krijova një dimension tjetër. Skënderbeu njeri. Por kur fillova të lexoja librin e fillova me një frikë shumë të madhe, nëse miti Skënderbeu tek un do të pësonte ndonjë tronditje, do të krisej, do të mbetej po ai apo do të lartësohej. Skënderbeu pasi lexova këtë libër mori vlera të jashtëzakonshme dhe teksa shikoja vet urdhrat dhe të gjitha gradat që deri dhe papa i kishte dhënë Skënderbeut, deri dhe princrit italian që nga një njeri i thjeshtë, nga një renegat, nga një dezertor, do ta quanim të turk, që erdhi në Shqipëri, u bë një komandant i papar. Një njeri si gjithë ne të tjerët, që me historinë e tij mundi të bëhej një hero legjendar, por një njeri si gjithë të tjerët me të gjitha të mirat, me dashurinë e tij, me forcën e tij, me intrigat e tij, ai i shmangej problemeve, por krijonte probleme enkas për t'i zgjidhur vet ato, një mençuri e paparë. Dhe kushdo që do ta lexojë këtë libër, jam i bindur që do të gjejë tek Skënderbeu shpesh herë edhe veten e tij, për masat humane, dhe në të njëjtën kohë do të distancojë, do të thotë, "Ej, po un jam krenar që pas kemi Skënderbeun, sepse edhe vet papa i premtoi që do ta bënte mbretë e pirit kur do të bënte vizitën e tij të parë." Kështu që unë ju falenderoj dhe do doja që të shkruani edhe ndonjë libër tjetër. Do me thënë sepse është një pasuri ky libër. Ne na mungojnë libra të tillë për hirtë së vërtetës dhe teksa reflektoja për 100 vjetorin e pavarësisë, thash o Zot, po sikur të kishim ne një libër si ky edhe për Ismail Qemalin, ta kishim dhe për Ali Pashë të Pelenën. Kjo është një pasuri e jashtëzakonshme, kështu që zëri juaj që unë ju prezantova në fillim është vërtet diçka që ja u ka dhënë Zoti, pa diskutim. Është një dhuratë shumë e bukur dhe që është dhuratë për ne. Por, unë do t'ju falenderoja në mënyrë të veçantë për këtë dhuratë që ju na keni bërë, ne si shqiptarë,
ku unë ja u rekomandoj, jo vetëm për të plotësuar dijet tuaja, por do të ishte nderë në bibliotekën e çdo shqiptari, të çdo shtëpi të thjesht, të kishte librin e Gjergj Kastriotit Skënderbeut të Zotit Virgjim Kule. Ndaj faleminderit. Unë më radhë parë desha të të falenderoj për këtë surprizë shumë të këndshme që gjeta dhe njëkohësisht për adresimin e mrekullueshëm dhe të jashtëzakonshëm që ju i bët librit ndaj publikut. Është e ndjej detyrë morale time që ta bëj sepse nëse ne nuk dimë për historinë tonë dhe mbi të gjitha atyre personaliteteve që kanë shënuar fort historinë e këtij kombi, atëre është e kotë që flasim dhe është e kotë që të flasim për gjëra të tjera dhe të japim të drejtë vetes të gjykojmë dhe të flasim për historinë tonë, kur ne nuk dimë historinë tonë. Prandaj, ta mësojmë njëri historinë tonë dhe pastaj të gjykojmë mbi historinë. Edhe një herë faleminderit. Faleminderit ju. Tani libri. Që unë kam lexuar libri të cilin ju rekomandova pak më parë, më solli Ersela dhe unë do doja që Zoti Virgjil Kule të më jepte me autograf të librit. Sigurisht. E kuruar me shumë kujdes, me stilolapsin tim të famshëm që nuk e ndryshoj. Dhe unë do doja vërtet ju falenderoj akoma për këtë libër fantastik që ju i keni dhuruar publikut shqiptar. Unë edhe një herë për gjithë ata që nuk mendoqët, lexojeni librin Gjergj Kastrioti Skënderbeu, merrni sepse do të shikoni dimensionet humane të Skënderbeut, por mbi të gjitha të gjithë procesin jetësor të cilin ai kaloi dhe që e bëri atë një hero për cilin ne vërtet duhet të krenohemi. Ndërkohë, faleminderit. Faleminderit. Shumë faleminderit. Faleminderit. Falenderoj Virgjil Kule dhe Sada Metaj, Gilin, që do t'i lutesh atë mos shkom të sot në Kosovë, po të rritem e mua dhe Adilët. Falenderoj Blend Klosin, publicitet dhe do të rikëtemi me njerë me blerinën tonë. Faleminderit.